Zamira Durda, kjo nën shqiptare që humbi djalin e saj, Irison Durda, vetëm 7 vjeç në tragjedinë e Gërdesit, shemë qartë se të gjithë ne bashkëdetarët e saj. Ajo është qartë, më qartë se drejtësia e re. Babzia përpara bëri që të ndodhte tragjedia e Gërdesit. Pra babzia për vila, për udhëtime, për luks, për Hermes, për Dolce & Gabbana, për toka, për dasma firmato me kuzhinier firmato, në vende firmato, por me rroga shtetërore, bëri që voglushi i saj me biçikletën e tij të humbte jetën në Gërdesin e minuar nga një afer korruptive. Afer cilën e kishte thurur dhe për cilën kishte kumgulur një ministër me urdhër të djalit kryeministrit të tij dhe ky djal është gjithashtu i babzitur për vila, për udhëtime, për luks pa punuar dhe me prindër gjithnjë të punësuar në shtet. Por këtë fakt e shef fare qartë vetëm Zamira Durda dhe pak kush nga ne. Shumica jemi ulur të numrojmë parat në kasafortën e një punonjëse të administratës, të grabitura nga gruaja që e ndihmonte në pastrimin e shtëpisë së saj. Ne duam të dimë me saktësi nëse ishin 120.000 apo 400.000 euro në atë kasafort të apartamentin në të ashtu quajtur rruga e Kosovarëve dhe mirëbëjmë, por nuk duam të dimë asgjë për vila disa milionshë në radhën e parë, sfiduese për çdo logjik shtetërore dhe njerëzore, të xhirit të lalzit apo të resorteve të tjera anë mban Shqipërisë. Madje shumë prej nesh ato vila apo kulla të ndërtuara me miliona e miliona euro të korrupsionit, as nuk duam t'i shohim, madje aty duam të jetojmë. Ndokush prej nesh dje ndonjë analiste edhe nga ata që ka qenë përsekutuar përpiqej të analizonte se çështja e kasafortës së nënpunëses së administratës është disa fish më e rëndë se shpërthimi i Gërdesit. Kemi arritur deri këtu që gazetarë shqiptar, pa numëruar politikanë, përpiqen me këmbgulje të bindin ata që nuk marrin vesh se kasaforta e zonjës Alda është më e rëndësishme se edhe 21 janari, se edhe Gërdeci. Nuk dihet se cili është halli madh që ka zënë vërtet disa prej nesh për të arritur në humnera të tilla, por një gjë është e sigurt, askush prej nesh nuk ka provuar humnerën e humbjes së një fëmie që del për të luajtur në moshën më të bukur dhe hidhet në erë mbi aferën e të babzitorve për vila dhe për Hermes, shkruan Alba Maltezi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.